Të pëlqeu kaq shumë kur e pe për e para, apo the të bëhe si që është për të bërë? No, si që rishtë të thamë, edhe unë besoj në atë si kam thanë në kongën e që ja kam pënu, një shkëndijë ndezë i zjarën e dashnisë, edhe sinqerisht ashtë që a e kënë zemër, që në shnin, që të kryonë dashnin për personin. Edhe kjo rini, i në pikshil, shiko një mirë zemërën tuj, para se shini me sy, para josh. E di zemëra? Ta. E di zemëra. Dhe ty ta tha zemëra po? Zemëra ma tha po, edhe sinqerisht, qysha ditë e sotë, po të thamë që me gjithë vështirësit e jetë, se në migreme të ri e gjithka, jena mundu mja abon njani tjetrit, jetën sa ma rahat. Kena kontribu për njani tjetrin, të thonë pas të për 100%, 100%. Që mës mi alon njani tjetit bërshtheqet. Unë si grua, aj si burë, kena mësu njani tjetrin, se jeta është një këshillë dhe jeta është një journey, si thonë të në Amerikë, beautiful journey and amazing. Po, me vështirësit e saj e me dalë të saj, në era mundu që njëni tjetrin me përkrah, njëni tjetrin gjithmonë me këshillu e me mësue. Edhe gjithmonë që ato që t'kena problem me orë me bisedu me njëni tjetrin, që t'ja zgjem zgjidhjen, si do që t'kjoft kënë jeta, si do që t'kjoft kënë probleme.